Prokuroria e përgjithshme sfumon dosjen me akuzat e inspektoriatit të lartë të deklarimit dhe kontrollit të pasurive dhe konfliktit të interesit për pasurin disa miliona euro të antarit të këshillit të lartë të drejtësisë Gjingjoni. ILDKP depozitoi kallëzimin penal në prokurorinë e përgjithshme për fshehje të pasurisë së Gjonit dhe bashkëshortes, falsifikime, deklarime dhe kontrata të reme me vlerë 1.842.796 euro, 53.270.000 lek të reja dhe 180.000 dollar. Prokuroria e përgjithshme e ka dërguar dosje në Prokurorinë e Tiranës dhe jo te krimet e rënda, ku në bazë të ndryshimeve në kodin penal dhe të procedurës, duhet të hetohen dosjet e korrupsionit. Në Prokurorinë e Tiranës, dosja ndaj Gjingjonit rrezikon të sfumohet dhe mbyllet, duke i hapur rrugë dyshimeve se ky veprim mund të ishte i qëllimshëm. Por burimet e prokurorisë së përgjithshme e rrëzojnë këtë tezë. Sipas tyre dosja është ende në proces verifikimi dhe nuk është e regjistruar dhe dërgimi në Prokurorinë e Rrethit Tiranë është thjesht procedurë. Gjoni është akuzuar edhe nga kreu gjykatës së apelit Alaudin Malaj se ka vënë pasuri përallore me mënyra të jashtëligjshme dhe presione ndaj gjyqtarëve.